Artan Grubi, shefi kabinetit Italia Metit, i ka replikuar sot përmes një konference për shtyp kreu të rilindjes demokratike kombëtare Rufi Osmani. Dua shprej keqardhjen time thellë për nivelin e ulët të komunikimit publik nga ana e partisë zotit Rufi Osmani, i cili pse edhe është një profesor, edhe pse është një profesor universitar, në mënyrë të pahishme, mirët me ofendime dhe përpjekje të dështuara për diskreditime personale. Vlerat e mia familjare, morale, intelektuale, kombëtare dhe politike, përveç janë të betonuara me vlerësimet pozitive mbarkombëtare, reflektojnë dhe konfirmojnë edhe me 31.000 vota në emrin tim kundrejt 28.000 votave të gjithë RDK-s bashk, përfshirë edhe Rufi Osmanin, Iza Zeshirin dhe të gjithë kandidatët të tjerë për kryetar komunash nga kjo parti në nivel të Republikës së Maqedonisë. Nëse zoti Rufi Osmani flet për moral në politik, atëherë e lutem që mos të mirret me ofendime që ta defokusoj opinionin, por t'i përgjigjet zotimeve të veta të dhëna me gojën e vet publikisht, që do dorëhiqet në rast se merr më pak se 30.000 vota në zgjedhjet e 24 marsit të vitit 2013. Andaj, ai duhet ta konfirmon këtë deklaratë dhe të prononcohet në lidhje me zotimet e veta. Në reagimin e RDK-s theksoi se megjithatë manipulimet dhe keqpërdorimet e shumta, kandidati i RDK-s për kryetar komune në Gostivar është në përparësi pas raundit të parë me 701 vot dhe këtë tashmë e dinë të gjithë përveç personave dhe mediumeve të verbëruar politikisht. Prognozat e ndryshme politike apo partijake asnjëherë nuk mund të realizohen e as të rezultojnë të sakta në një teren ku mbretëron stili latinoamerikan i zgjedhjeve, ku ka blerje masive të votave dhe ku vetë komisionet komunale zgjedhore janë të përfshira në falsifikimin e rezultateve të votimeve, si që ishte rasti fundit në komunën e Qajirit. RDK dhe funksionarët e saj nuk e shohin të nevojshme të ju japin llogari njerëzve të diskredituar me deklarimet e tyre të sëmura për shpërthime raketash Tomahawk mes shqiptarëve në kutitë e votimit. E aq më pak Artan Grubi që nuk përfaqëson asnjë vlerë morale apo intelektuale në shoqërinë shqiptare në Maqedoni, thekson shërbimi për informimin e RDK-s.